Volodymyr Zelensky do t'i jap një çmim kryeministrit të Shqipërisë e tij Rama. Me vendimin e presidentit të Ukrainës për kontributin e jashtëzakonshëm personal, gjithashtu edhe për mbështetje I dorëzohet çmimi Jaroslav I Urti kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama nga presidenti Volodymyr Zelensky. Faleminderit tashmë që ceremonia e lërësimit e çmimit mbaroi, do t'ju ftoj për ceremoninë e nënshkrimit, ftojmë kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky të nënshkruajnë traktatin e miqësisë dhe bashkëpunimit midis Republikës së Shqipërisë dhe Ukrainës. Thank you for joining us. Faleminderit që ishit me ne në këtë ceremoninë në shkrimi.